ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Titujt kryesor. Ambasadori amerikan Lu vlerëson se ligji i rivlerësimit të gjyqtarëve nuk është antikushtetues, ndërsa dy qeveritë, e sotmja dhe djeshmja, kanë probleme me drogën. PD do të shkojë në zgjedhjet e ardhshme me një strategji të posaçme për të frenuar korrupsionin zgjedhor, po Erd Bylykbashi shpjegon për Ora News pikat e strategjisë. Rokat në drejtoritë e tatimeve, doganave dhe QKR-s. Briseida Sheha merr postin e zëvendës ministres, në vend të saj shkon këshilltarja e Ramës Melinda Ekonomi. Autoriteti konkurencës nis hetimin pas rritjes së siguracionit të makinave me 25% të dyshime për marrëveshje mes kompanive dhe skem oligarkia. Presidenti rus Vladimir Putin e konsideron vendim të gabuar shpërbërjen e Bashkimit Sovjetik, thotë se duhet të ishte reformuar i bashkuar. Ambasadori amerikan Donald Lur i kthehet me deklaratat forta në lidhje me reformën e drejtësisë, të cilës së këtë herë i ka shtuar edhe qëndrimin e Departamentit Amerikan të Shtetit për Drogën. Ambasadori Lur ka deklaruar se ligji i rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk është antikushtetues, por është e drejta e opozitës të kërkojë mendimin e gjykatës kushtetuese për të. Sipas diplomatit amerikan, edhe presidenti Nishani nuk gjeti asgjë antikushtetuese në ligjin që kaloi pa votat e opozitës. Në një bashkëbisedim me student, ambasadori Lur foli edhe për situatën e kanabisit, kur tha se qeverit, si e sotmja, ashtu edhe ajo e djeshmja, kam patur probleme me këtë fenomen, ndërsa nënvizoi se Shtetet e Bashkuarat Amerikës janë në dieni se ka politikanë shqiptarë që kanë përfituar nga trafiku i drogës. Reforma në drejtësi është e pakthyeshme dhe do ta çojë vendin në rrugën e integrimit të Bashkimit Evropian. Këtë besim shprehu ambasadori amerikan Donald Lu gjatë një bashkëbisedimi me studentë që janë pjesë e programit të trajnimit nga ambasada amerikane për gazetari investigative. Judicial reform is irreversible. It will push you down the road towards accession to the European Union. It is a great time to be an Albanian, and I think you should all be very proud of how your country has done over the last several months. Duke u ndalur veçanërisht tek ligji i rivlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, që nuk mori votat e opozitës, diplomati amerikan tha se Partia Demokratike ka të drejtën e saj për të dërguar atë në gjykatën kushtetuese, por nënvizoi se ligji nuk është antikushtetues, konstatim që sipas tij e kishte bërë edhe presidenti i Republikës. So it is the constitutional right of the opposition to challenge the vetting law in the constitutional court or to boycott further sessions of the ad hoc committee on judicial reform. We have told the leadership of the Democratic Party that they risk becoming the party that the people of Albania believe is against this reform and are protecting corrupt judges and prosecutors or judges and prosecutors with whom they have political influence. I recall the statement made by President Nishani, who said in an interview that while he does not like some of the articles in the vetting law, neither he nor his legal experts can find anything in the law which is unconstitutional. Gjatë bashkëbisedimit, Donald Lu foli edhe për situatën e kanabisit në vend, duke përgëzuar punën e bërë nga Guardia di Finanza për ndalimin e kultivimit të kanabisit, por diplomati amerikan nënvizoi se kjo qeveri, ashtu si e mëparshmja, ka probleme me trafikun e drogës, ashtu si ka dhe politikanë që përfitojnë nga ky aktivitet i palishëm. The US government applaud the efforts of the Italian Guardia di Finanza in terms of their efforts to eliminate cannabis production. I think both the previous government and the current government have a problem with drug trafficking. And there are politicians who have benefited from their connections with drug traffickers. We know there are members of parliament, there are mayors in Albania, and there were candidates for the position of mayor who had convictions for drug trafficking in EU member states. Ambasadori Lu foli edhe për zgjedhjet në Dibër, duke thënë se Shqipëria po shndërrohet në një demokraci të zhvilluar për sa i përket proceseve zgjedhore. Ligji për rivlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve miratuar në heshtje nga presidenti Bujar Nishani është botuar në fletoren zyrtare, duke i hapur kështu rrugë hyrjes në fuqi të tij. 8 tetori është dita kur ky ligj merr fuqi të plotë dhe fillon zbatimin, por nga kjo ditë Partisë Demokratike i lindet drejta që t'i drejtohet gjykatës kushtetuese për ankimim, me pretendimet e bëra tashmë publike se ky ligj bie në kundërshtim me dispozitat kushtetuese të miratuara me konsensus më 22 korrik. Demokratët tashmë kanë gati padinë, por presin afatin zyrtar që ai të marr fuqi datën 8 tetor. Ligji për rivlerësimin e gjyqtarëve u vlerësua si më kryesor për fillimin e implementimit të reformës në drejtësi, pasi kalon në sit gjithë anëtarët
të institucioneve të reja kushtetuese. Sa ka që Komisioni i posaçëm i reformës në drejtësi miratoi vetëm me votat e majorancës e ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të Republikës së Shqipërisë. Opozita i bojkotoi Komisionin pasi sipas saj e shtyr marrëveshje arritur më parë për ligjin organizimit të pushtetit gjyqësor. Ditën e hënë pritet të miratohet edhe ligji i fundit i paketës prej 7 ligjesh organike të reformës në drejtësi dhe më 29 shtator do të vijohet me votimin e tyre në parlament. Komisioni Reformës në Drejtësi miratoi ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve sërish vetëm me votat e majorancës pas bojkotit të opozitës. Pas gati 3 orësh diskutimesh të përfaqësuesve të majorancës dhe ekspertët e OBDAT, është miratuar ligji i cili është i 6-ti në radhë i paketës me 7 ligjet emergjente. Ky ligj rregullon statusin shumë mirë të gjyqtarëve të prokurorëve, sepse deri më sot ju e dini se si janë trajtuar gjyqtarët e prokurorët, qartësohet shumë mirë karriera e tyre. Qartësojnë shumë mirë kriteret e emrimit të tyre, të transferimit, të komandimit, të ngritjes në karierë, pra nuk do kemi raste që një gjyqtar nga shkalla parë të menjëherë të katapultohet në gjykatën e lartë. Opozita nuk do të marrë pjesë në mbledhjet e komisionit, derisa si pas saj të reflektohet marrëveshja e arritur për ligjin e organizimit të pushtetit gjyqësor, veprim të cilin deputetja e Partisë Socialiste, Vasilika Hysi, e quajti të papërgjeshëm. Opozita ka pas mundësinë dhe jo vetëm mundësinë, por ka për detyrë që të jetë e pranishme dhe unë nuk do të justifikoja asnjë sjellje qëndrim të opozitës apo do një koment që mund të bëj për ligjin, sepse ka pas mundësinë dhe ka pas detyrimin të ishte aty në komision, siç kemi qenë me orë të tëra. Votimi i këtij ligji pasoi takimin 45 minutësh të kreut kuvendit Meta me ambasadorin amerikan Donald Lu, ndërsa ditën e hënë pritet që komisioni të miratojë edhe ligjin e fundit, atë për gjykatën kushtetuese për të përmbyllur paketën e ligjeve të emergjencës, të cilat do t'i dërgohen për votim parlamentit të enden e 29 shtatorit. Partia Demokratike prej kohësh po i mëshon në fort të nevojës për hartimin e një reforme që ajo e konsideron edhe më të rëndësishme se ajo në drejtësi, reformën zgjedhore. Për këtë arsye ajo tani në duar ka një strategji zyrtare e cila synon të shmang paran kriminale të drogës dhe korrupsionin shtetëror në zgjedhje. Kur kanë mbetur 9 muaj nga mbajtja e zgjedhjeve politike, Erd Bylyk Bashi në një intervistë ekskluzive për Euronews rendit pikat ku mbështetet kjo strategji. Votimi elektronik padyshim mbetet shtylla kryesore për të vijuar me shpalljen e shitblerjes së votës si vepër korrupsioni që përpasoj do të hetoj nga prokuroria speciale e emërtuar SPAK, pavarësisht nga vërejtjet që ka opozita tani për mënyrën e ngritjes së saj. Një prej çështjeve të tjera që trajton strategjia e Selis Blu për zgjedhjet lidhet me financimin e fushatave për cilën mendon se duhet jetë 100% nga buxheti i shtetit. Në fund të këtij edicioni do të keni mundësi të ndiqni të plotë intervistën e realizuar nga gazetaria Mimoza Picari me deputetin e Partisë Demokratike Erd Bylyk Bashi. Gjithashtu janë rekomandimet e një viti më parë. Zyra e shtypit e prokurorit përgjithshëm ka reaguar në lidhje me lajmin e publikuar në media mbi një kërcënim që ka marrë prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla nga organizata kriminale dhe largimin e familjes së tij nga Shqipëria në një vend bashkimit evropian me ndihmën e një ambasade këtu. Përmes një deklarate shpërndarë për media, zyra e kryeprokurorit sqaron se prokurori i përgjithshëm ashtu edhe institucioni i prokurorisë vijojnë normalisht aktivitetin në bazë të ligjit dhe se nuk ka asnjë cënim në ecurinë e hetimeve që po zhvillohen në të gjitha strukturat e institucionit. Institucioni i prokurorisë konfirmon kërcënimin e shefit të akuzës, por nuk jep më shumë detaje mbi të. Financat dhe ekonomia kanë pësuar sot një rokat në nivel drejtuesish. Drejtoria e tatimeve Briseida Shehaj nuk do tjetë më në këtë detyr duke marrë postin e zëvendës ministres së ekonomisë dhe vendin e saj në tatime do të zërë Vasilika Vjero, e cila mbante postin e drejtoris e qëkërës. Në kryet e qëkërës ndërko do tjetë ish drejtoria e doganeve Pranvera Fagu, e cila do të zëvendësohet nga ish këshiltarja e kryeministrit Belinda Ekonomi. Ndërko, zëvendës ministre Irena Beqiraj do tjetë këshiltarja e re shefit të qeverisë. Një sër ndryshimesh ka ndodhur tek drejtuesit e drejtorisë të tatimeve dhe doganave. Drejtoria e tatimeve, Briseida Shehaj, pas 3 vitesh nuk do të jetë më në krye të tatimeve dhe vendin e saj do e marr Vasilika Vjero, e cila deri më tani ka qenë drejtore e qendrës kombëtare të regjistrimit. Ish drejtoria e tatimeve Briseida Shehaj do të kryejë detyrën e zëvendës ministres së zhvillimit ekonomik. Vendin vakant në qendrën kombëtare të regjistrimit do e marr Pranvera Fagu, e cila nuk do të jetë më drejtore e doganave. Pranvera Fagu është drejtoria e dytë që largohet nga drejtoria e doganave gjatë kësaj qeverisje, pas Elisa Spiropalit në mars të vitit të shkuar. Në krye të doganave është emëruar Belinda Ekonomi, e cila ka qenë deri tani këshilltare kryeministit Rama, detyrë e cila do i transferohet ish zëvendës ministres së ekonomisë Irena Beqiraj. Pas rokadës së detyrave me njëra tjetrën, ajo çka bie në sy është se ky grup ekspertësh kanë punuar së bashku prej vitesh në fushën e financave dhe ekonomisë.
Ekonomia shqiptare ka thithur më pak investime se plani në 8 muajt e parë të këtij viti, duke vënë në rrezik pritshmëritë për një rritje ekonomike. Sipas treguesve fiskal të Ministrisë së Financave, konstatohet se në periudhën janar-gusht të 2016 janë realizuar 28.8 miliard lek investime nga 32 miliard që ishin parashikuar në planin e ministrisë, që do thotë 3.2 miliard lek më pak të injektuara në ekonomi vetëm në 8 muajt e parë. Realizimi investimeve në ekonominë shqiptare ka qenë 10% më i ulët se plani i qeverisë për 8 muajt e parë të këtij viti. Në bazë të treguesve fiskal të Ministrisë së Financave, konstatohet se gjatë kësaj periudhe shpenzimet kapitale janë realizuar në masën 28.8 miliard lek nga 32 miliard që ishin pritshmëritë. Megjithatë, treguesit e investimeve vetëm për muajin gusht janë pozitive, pasi ka pasur një tejkalim të planit. Mungesa e investimeve në një ekonomi do të thotë se në vend nuk janë kryer investime në infrastrukturë, kryesisht në rrugë, spitale apo shkolla. Buxheti i përgjithshëm vetëm për infrastrukturën në vitin 2016 parashikonte rreth 21 miliard lekë investime. Fondi i rajoneve ndërkohë parashikonte që të investonte rreth 10.5 miliard lekë. Rënja investimeve në vend vjen pas disa treguesve jo pozitive dhe me investimet e huaja direkte në ekonominë shqiptare. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në pjesën e parë të vitit investimet kanë rënë me rreth 12% ose 418 milion euro, çka e vendosi turinë ekonomike të Shqipërisë në pikpyetje. Nga treguesit fiskal paraprak për 8 mujorin, konstatohet se të ardhurat në buxhet për këtë periudhë janë në vlerën e 265.7 miliard lekëve, ndërsa shpenzimet në vlerën e 252 miliard lekëve. Mos realizimi i investimeve është kthyer në një problem të përsëritur për qeverinë shqiptare, e cila është detyruar shpesh herë edhe të rialokoj fondet. Hidrocentrali Banjas, një investim i Devol Hydropower Statkraft, ka nisur punë me kapacitet të plotë dhe nga sot do të prodhojë energji 100% pastër, duke rritur me 17% kapacitetin e prodhimit energjetik në vend. Kryeministri Rama gjatë inaugurimit tha se për ndërtimin të kësaj veprë përfiton e gjithë zona. Banja është hidrocentrali i parë i projektit Devol Hydropower dhe do të pasohet nga Imoglicës. Ndërtimi është bërë për pak më shumë se 3 vite. I gjithë projekti që përfundon në 2019 i kalon 530 milionë euro. Kryeministri Edi Rama i pranishëm në ceremonin për fillimin e punës së hidrocentralit të Banjës, pjesë e projektit Devol Hydropower Statkraft, e vlerësoi këtë moment si historik për zonën. Hidrocentrali sipas Ramës në përfundim të projektit do të rrit me 17% kapacitetin e prodhimit energjetik të vendit, ndërsa komuniteti përfiton një cilësi të re jete. Në përfundim projekti do të ketë një kapacitet instaluar që rrit me 17% kapacitetin e përgjithshëm të prodhimit energjetik të vendit. Rehabilitohen 250 hektar pyje dhe evitohen një herë për gjithmonë përmbytjet dy ujësjellës të rinj, se cili 10 kilometra, për bashkinë e Gramshit dhe për bashkinë e Cërikut. Ndërsa Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri nënvizoi se ky hidrocentral është një sinjal pozitiv për investitorët e huaj, sidomos pasi të bëhet i mundur krijimi i bursës së energjisë në vitin 2017. Ky do të jetë sinjali i mirëfillt që ne do të japim për çdo investitor në këtë vend që në Shqipëri ka një bursë qëndrueshme, ka një treg të qëndrueshëm, ka një treg likuid i cili do të mundësojë të gjitha potencialet energjetike që ka ky vend ujore të kthehen në një benefit shumë të madh për Shqipërinë. Edhe ambasadori i ri i Norvegjisë në Tiranë, Sunstyle, duke vlerësuar hecin si një projekt me rëndësi për energjinë, ofroi mbështetje për Shqipërinë në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian. Projekti u finalizua edhe me inaugurimin e rrugës së re Banjë-Gramsh, ndërsa ky është hidrocentrali i parë i projektit Devol Hydropower dhe do të pasohet nga Imoglicës. I gjithë projekti përfundon në 2019 dhe është një investim që i kalon 530 milion euro. Pas inaugurimit të hidrocentralit të Banjës reagoi nëpërmjet një deklarate për mediat edhe kreu i opozitës Luizin Basha, i cili duke cilësuar kryeministrin një notë er province, solli në vëmendje raportin e Bankës së Shqipërisë ku evidentohet rënja e investimeve të huaja. Për kreun e opozitës, investimi Ramës janë fasadat, ndërsa paratë, siç tha ai, shkojnë në xhepat e klientëve të tij. Kryetari i Partisë Demokratike Luizin Basha menjëherë pas përfundimit të ceremonisë inaugurimit të hecit të Banjës akuzoi kryeministrin Edi Rama për mungesë vizioni në ekonomi, duke e cilësuar si investitor fasadash. Në një deklaratë nga selia e Partisë Demokratike, Basha e quajti noter provincë kryeministrin Rama dhe duke i referuar raportit të Bankës së Shqipërisë, tha se investimet e huaja kanë rënë me 10% në vend. Sa është shifra e investimeve që ka sjellë Shqipërinë këto 3 vite? Është 10 herë më e vogël. Vit për vit, se sa viti më i keq i investimeve në 8 vitet para ardhësit.
Dhe pse vjen kjo? Sepse ai është përkujdesur dhe ka mbështetur vetëm investimet e klientëve të tij që po zaptojnë çdo gjë nga Veriu i Jug, nga Breku i Detit në majat e maleve. I vetmi investimi i tij tjetër janë fasadat. Gjysma e parave të cilave përfundojnë në xhepat e klientëve të tij. Dhe bumi investimeve të tij është droga. Është kthimi i Shqipërisë në një plantacion gigant droge. Duke përgëzuar kompaninë Statkraft për investimin, kreu i opozitës theksoi se Devolli dhe Tapi janë dy projekte që kanë mbajtur gjallë investimet e huaja në 3 vitet e qeverisë Rama. Ish kryeministri Sali Berisha denoncoi një mega afer shqiptaro-serbe, siç e quajti ai, që lidhet me menaxhimin e kaskadës së Drinit. Berisha tha se në mënyrë korruptive, kesh me urdhër të ministrit Damian Gjiknuri dhe porositë kryeministrit Edi Rama, i kanë dhënë këtë pasuri kombëtare kompanisë serbe EFT. Tenderi është shpallur në fshehtësi, tha ish kryeministri, dhe nuk është pranuar asnjë ofertë të kompanive të tjera vendase dhe të huaja, të cilat kanë shprehur interes. Ish kryeministri Sali Berisha ka denoncuar atë që e quajti mega aferë korruptive të qeverisë në menaxhimin e kaskadës së Drinit. Berisha akuzoi ministrin e energjetikës Damian Gjiknuri se nëpërmjet një tenderi korruptiv i ka dhënë të drejtën ekskluzive të administrimit të kaskadës së Drinit kompanisë serbe EFT. Pra, asgjë nuk ka të qartë as kushtet e realizimit kësaj kontrate, as struktura e këtij produkti dhe as baza ligjore. Realizimi kësaj kontrate me gjitha pikat e papërcaktuara të sipër përmendura sjell në pah një abuzim korruptiv të madh që do të vijojë sapo kontrata të aktivizohet. Enti Regulator i Energjisë Elektrike sipas zotit Berisha e ka gjetur në shkelje këtë tender dhe ka kërkuar anullimin e tij, por kesh i urdhëruar nga ministri Gjiknuri nuk zbaton vendimin. Berisha i bëri thirrje prokurorisë të nisë më njëherë hetimet. Të nisë me urgjencë kryesisht hetimin, bazuar dhe në këto dokumenta që tani janë publike në media, ndaj Agron Hetos, Hatoja si quhet, Hajdutit me fytyrë njeriu Damian Gjiknurit dhe Edi Ramës. Krahas denoncimit për atë që e cilësoi mega aferë korruptive, Berisha komentoi edhe zhvillimet në grupin parlamentar demokrat, duke vlerësuar normale diskutimet. Lideri historik i së djathtës kishte edhe një përgjigje për Melinda Bregun, e cila vlerëson se Partia Demokratike ishte më mirë me drejtues Sali Berishën. Sali Berisha është një ish kryetar, apo jo? Duke thënë atë që thash, absolutisht nuk do i lejoj vetes kur që unë të ndërhyj në debatet brendshme. Unë e kufizoj veten, unë vërtet jam deputet aty, por kufizoj veten nga çdo lloj interference. Berisha tha se vendi është në krizë sociale dhe ekonomike, dhe përballë sloganit të Partisë Demokratike, Shqipëria më mirë pa Edi Ramën, ai zgjedh revolucionin demokratik. Vetëm revolucioni demokratik është zgjidhja. Pas denoncimit të ish kryeministri Sali Berisha për një aferë korruptive mes korporatës elektroenergjetike shqiptare dhe kompanisë EFT, ka reaguar ministri i energjisë Damian Gjiknuri, i cili mohoi akuzat duke konsideruar ish kryeministri një shpifës digital. Në reagim, Gjiknuri sqaron se kontrata për depozitimin e energjisë nuk jep të drejta shoqërisë EFT për të realizuar menaxhimin e kaskadës së Drinit, por është vetëm një kontratë për të menaxhuar prurit e shumta në kaskadë. Edhe korporata energjetike reagoi pas denoncimit të Berishës duke i quajtur spekulime. Sipas kesh, kontrata nuk cënon menaxhimin e kaskadës, por vetëm e përmirson dhe shmang shkarkimet e ujit pa prodhim energjie. Sipas kesh, përmes kësaj kontrate, shteti krijon të ardhurat shtesë. Autoriteti i konkurrencës ka nisur hetim për funksionimin e tregut të sigurimeve në vend pas rritjes së çmimeve me rreth 25% disa javë më parë. Në një vendim i cili është publikuar në faqen zyrtare, ky institucion dyshon për marrëveshje të ndaluar ose skem oligopoli mes 8 kompanive që operojnë në treg, të cilat bën rritje të njëjtë të çmimit në të njëjtën kohë. Rritja e çmimit të sigurimeve për automjetet me rreth 25% ka detyruar autoritetin e konkurrencës që të nisë një hetim për të vlerësuar funksionimin e tregut në vend,
Para prakisht, kjo institucion vlerëson se kompanit mund të ke realizuar marrëveshje të ndaluar, duke qënë se kanë sjellje të njëjtë në të njëjtën kohë, kur bëhet fjalë për rritjen e çmimit të siguracioneve. Inspektorët e autoritetit të konkurencës kanë realizuar një monitorim pranë agentëve të shitjes së policave të sigurimit, nga të cilat konstatohet se në datën 24/8/2016 është realizuar rritje e çmimit të sigurimit të detyrueshëm motorik ndaj palëve të treta. Sipas autoritetit të konkurencës, kjo rritje është reflektuar në sistemin online të prerjes së policave të sigurimit, ku konstatohet ndër të tjera se primet ndryshojnë në mënyrë simetrike nga njëra kompani sigurimi tek tjetra me të njëjtën mas prej 12 lekësh, sjellje kjo e cila mund të përbëjë një marrëveshje të ndaluar ose oligopol sipas përcaktimeve të nenit 4 të ligjit për mbrojtjen e konkurencës. Duke marrë shkas nga këto gjetje, Komisioni i Konkurencës vendosi hapjen e procedurës së hetimit paraprak në tregun e sigurimit të detyrueshëm motorik për periudhën 1 janar 2016 deri në 7 shtator 2016. Policat e sigurimit të automjeteve në Shqipëri u rriton me rreth 25% disa javë më parë, por gjithçka është në varësi të tipit të automjetit dhe vitit të prodhimit. Pavarësisht kërkesës së autoritetit të mbikëqyrjes financiare për rishikim të çmimit, kompanit nuk e kanë reflektuar ende uljen e çmimeve duke u justifikuar se rritja e tyre është bërë pasi ka pasur shtim të aksidenteve. Sipas presidentit rus Vladimir Putin, shkatërimi i Bashkimit Sovjetik ka qenë një vendim i gabuar pasi ish bloku komunist mund të ishte reformuar. Lideri i Kremlinit nënvizoi se gjoja më e mirë që mund të bëjnë atko ishte ndërmarrja reformave të reja, përfshirë këtu reforma demokratike. Kjo nuk është era e parë që Putin bën deklarata pro Bashkimit Sovjetik. Presidenti i Rusisë Vladimir Putin e ka cilësuar si të panevojshëm shkatrimin e Bashkimit të Republikave Socialiste Sovjetike duke u shprehur se bloku duhet thjesht të ishte reformuar. Ai nënvizoi se nuk kishte asnjë arsye për marrjen e një vendimi të tillë, teksa shton se gjëja më e mirë që mund të bëjë në atë kohë ishte ndërmarrja e reformave të reja, përfshirë këtu reformat me natyrë demokratike. Rusia tesno sotrudniqit s mezhnarodnymi organizacjami. Besoj se tashmë qëndrimi im lidhur me shkatrimin e Bashkimit Sovjetik është i ditur. Mendoj se nuk ishte pse të ndodhte diçka e tillë. Liderët asaj kohe mund të kishin ndërmarrë reforma të ndryshme dhe këtu nën kuptoi edhe ato demokratike. Vladimir Putin ka bërë edhe në të shkuarën deklarata të kësaj natyre. Më herët ai është shprehur se shkatrimi i Bashkimit Sovjetik ka qenë një prej katastrofave më të mëdha gjeopolitike të shekullit të kaluar. Ndërkohë, në një tjetër deklaratë të bërë gjatë një dokumentari, Putin ka thënë se nuk ka qëllim që të rikthejë sërish bllokun komunist, por shtoi se nuk binte as pak dakord me individët që as nuk duan ta imagjinojnë diçka të tillë. Deklarata e shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik u firmos më datë 26 dhjetor të vitit 1991, një ditë pasi Mikhail Gorbachev, i cili ishte edhe lideri i tetë dhe i fundit i BRSS-s, dha dorë qenë. Megjithatë, duke parë aneksimin e Krimes, vendet perëndimore e kanë akuzuar vazhdimisht Rusinë se po tenton që të marrë nën kontroll territoret e ish bllokut komunist. Në deklaratën e mbajtur vetëm pak ditë më parë në sesionin numër 71 të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, presidenti amerikan Barack Obama u shpreh se Rusia po tenton që të fitojë lavdinë së shkuarës përmes forcës. Rjeti i dyqaneve Gotek vjen në datat 23, 24 dhe 25 shtator me ulje reale deri në minus 57%. Uljet përfshin të gjitha kategoritë e produkteve si televizor, levatriqe, telefona e të tjerë. Klientët shprehen të kënaqur, teksa i shohin si një mundësi mjaft të mirë blerjen e produkteve në ofertë edhe me këste. Në GoTek Electronics bie alarmi uljeve të mëdha. GoTek sjell ulje reale deri në 57% në të gjitha kategoritë në datat 23, 24 dhe 25 shtator. Ka filluar që sot me 23, 24 dhe 25 shtator, GoTek Electronics ofron ulje deri në 57%, duke filluar në Tiranë, Durrës, Lezhë, Peshkopi, Pogradec dhe Korç. Të përmendim lavatriçe Kandi 6 kg, 1000 xhiro A+, vetëm për 24.990 lekë. Mikserin 2-në-1 Boman markë gjermane vetëm për 2290 lekë. Gjithashtu kemi ulje edhe në sektorët e celularëve deri në 57%, në sektorët e televizorëve deri në 40% dhe të tabletave deri në 45%. Ah, super. Super, valla, na kam shtuar sa do na më bëjmë 5-6000 lekë xhiro. 42%. Po mirë. Na intereson një atë që është me ulje më të madhe që ta marrim. Me leve 15.000 lekë mund ta marrim.
Në GoTek, përveç ofertave, do të keni mundësinë të blini me këste të leverdishme në përmjet bankave dhe institucioneve financiare.